Të dashur miqtë e radio-televizionit të Maqedonisë, programi i dytë në gjuhën shqipe, përshëndetje. Debatet tona vazhdojnë për të përballë kandidatët e gjitha subjekteve politike në prag të zgjedhjeve lokale, të cilat janë në program 17 tetor të vitit 2021. Për sot do të bisedojmë gjerë gjatë për problemet e komunës të Arcës. Për të bashkëbiseduar me kandidatët e subjekteve politike, sot i kam tëftuar të gjitha 4 kandidatët shqiptarë të cilët do të garojnë për numri 1 të komunës të Arcës. Komunë kjo e cila si pas regjistrimit të popullsisë në vitin 2002, ka një sipërfaqe prej 136 km katror, ka një popullsi prej 22.454 banor. Do thotë, bëhet fjalë për një komunë realisht e cila nuk rrezikohet nga subjekte tjera maqedonase, si që ishte rasti, do thotë, i Bërvenicës, mirë po njëri nga këto 4 kandidatës sigurisht më 17 tetor, apo në raundin e 2 do të kemi sigurisht kryetar të ri të komunës së të Arcës. Për të bashkëbiseduar me këto, thashë kam tëftuar 4 kandidatët, po fillojmë nga kandidati i Bashkimit Demokratik për Integrim, zotri Nuhi Neziri. Zotri Neziri, falënderoj shumë që ju përgjigje ftesës së Radio Televizionit të Maqedonisë, programi dytë në gjuhën shqipe, për të bashkëbiseduar për platformën tuaj, se çka realisht ofroni për komunën e të Arcës. Ju falënderit për kohën dhe mundësinë që na jepni neve. Gjithashtu, kandidat i Aliancës për Shqiptarët dhe Alternativës, kam zotrin Nazim Taipi. Zotri Taipi, falënderoj shumë edhe ju që erdhët e ju përgjigjët ftesës sonë. Faleminderit e juve për ftesën dhe përshëndesim gjithë të pranë shpirtu. Faleminderit. Këthejmi nga ana e majte imja, aty është kandidati i Lëvizjes Besa, zotri Daut Memishi. Zotri Memishi, knasi që ju kam në studio. Falënderit shumë, knaqësi edhe ime të jem prezent para jush këtu në studio. Ju falënderit juve dhe sigurisht kandidati i katërt vjen nga Partia Demokratike Shqiptare, është zotri Daut Emini. Zotri Emini, knaqësi që ju kam në studio. Falënderit për ftesën. Duket po të shehe përgatitur për të Arcën? Do shohim. Besoj. Okej. Atëherë për të gjithë kandidatët, vlen e njëta metodologji si kurse në emisionet tjera, për pytjen e partë të cilën do të parashtrojmë, do të keni të drejt nga 1 minutë e elaboroni, pastaj do të keni të drejt sigurisht edhe për replikë dhe kunder replikë. Kandidati i BDI-s po fillojmë për juve, cili ishte motivi kryesor që ju shtyri të kandidoni për numri 1 të komunës të Arcës? Ju faleminderit, në plan të parë ne detyrohemi që t'i përshëndesim të gjithë spektatorët të cilët në këtë mundësi në përmjet prizmit e ekranit, ne të shpalosim të gjitha motivet dhe të gjitha iniciativat të cilët kemi marë. Në plan personal do t'ishte të themi e ullet të flasim bi atët të cilën ne kemi vendosur për të marë përsi për një rol publik, por mbi të gjitha ishte shtyrja jonë që t'jemi pjesë e çdo ndryshimi, pjesë e një strategjie e mirëfillt e Bashkimit Demokratik për Integrim, për të cilën të gjithë bashkë mendimtarët tanë vendosën dhe ishin të bashkë renduar, që unë t'jem bartës i një iniciative dhe një procesi kaq të mirëfillt e veçanërisht duke qenë pjesë e një komune që vetë jam bashkjetues, edhe pse gjatë gjithë kësaj periudhe para angazhimit tim profesional, thuaj se në një periudhë gati mbi 10 vjeçare, thuaj se çdo ditë jemi balafaquar me angazhimet profesionale jashtë vendbanimit ton, për mua ishte iniciativë e vetë. Mbaroj 1 minutë, sigurisht do të keni mundësi. Kishim 1 minutë tash këtu pak ta shifshit? Po, pa tjetër, pa tjetër. Zotit Taipi, 1 minutë edhe për juve, do thotë çka ju shtyri që të kandidoni për numrin 1 të komunës të Arcës? Faleminderit, së pari ju përshëndes juve për ftesën që na keni bërë, për organizimin e këtij debati, përshëndes të gjithë kundër kandidatët dhe teleshikuesit të cilët na ndjekin nëpërmjet ekranit televiziv. Motivi apo arsyeja pse unë vendosa të kandidoj për kryetar komunës të Arcës është kryesisht gjendja aktuale në vendin tonë dhe konkretisht në komunën të Arcës. Momentalisht, komuna e të Arcës është e lënë pazitore tash e mbi 20 vite dhe gjendja aktuale në komunën e të Arcës është e mjerueshme. Ky ishte motivi që mua më shtini të kandidoj për kryetar për komunën e të Arcës. Unë kam vullnetin, kam guximin dhe mundësin për të kontribuar, për të përmirësuar gjendjen aktuale dhe për të nxjerrë komunën e të Arcës nga kjo ngrohtë e thellë ku ka rënë. Unë e vinë nga një familje
e cila shumë herët ka migruar në Zvicër. Unë pas mbarimit të gjimnazit këtu në Tetovë dhe jam bashkëng në gjithë familjes në Zvicër, ku kum mbaruar dhe shkollimin e mesë. Ju faleminderit shumë, zotëri Taipi. Zotëri Memishe, një minutë për ju, do thotë e njëjta pyetje. Faleminderit, përshëndes gjithë teleshikuesit që na ndjekin nëpërmjet televizionit, gjithashtu përshëndes edhe banorët e komunës të Arcës, të cilët jemi kandidat nga komuna e të Arcës. Fillimisht do të prezantoj që është një detyrë e rëndësishme dhe është një sakrificë e madhe që duhet bëjmë këtë zgjedhje, pasi që ne këtë zgjedhje vim jo si vullnet i joni i unit ton, por vim nga dështimet e këtë qeverisive të kaluara, ku vim nga një komunë e cila po këtë qeverisë të temi gati 3 mandate nga po njëtin kryetari komunës, që vim nga radhët e PD-së, dhe neve si praktike kemi praktikuar që këtë zgjedhje praktikojmë të fokusohemi tek qytetarët e komunës të Arcës, tek kërkesat e qytetarëve komunës të Arcës. Kërkesat i dim sepse vim nga i vendbanim, qytetarët e komunës të Arcës janë të vetëdijshëm se si është qeverisur apo ke qeverisur këto vite. Me ne në qeverisje do të ndryshojnë shumë gjëra, do t'i përmendim edhe gjatë programit tonë në prezent. Ju falënderit zotë Memishi, zotë Dauti, një jetë edhe për ju, një minutë. Shka që janë të shumë ta dhe motivet që më detyruan të kandidoj për postin e kryetarit të komunës, unë do përmend disa që janë më kryesore. Kanë kaluar shumë breza në komunën e të Arcës, akoma edhe sot nuk kanë ujë të pastër për pije, kanë kaluar shumë breza, nuk kanë kanalizim, nuk kanë infrastruktura është e shkatruar, arsimi është i shekullit 20, kultura fare nuk ekziston, ashtu edhe sporti, për turizmin më të bisedojmë, mërgjimtarët janë lënë pasdore, shihen vetëm si euro për të masjel, vendbanimet, të mos flasim për çdo vendbanim, problemet janë të shumta. Ju falënderoj shumë zotit Dauti. Zotit Taipi, kthehemi te ju Zotri Neziri, më falni. Kthehemi te ju, do të thotë për të bërë një vlerësim të asaj se realisht çka në komunën e të Arcës, si e vlerësoni punën e këtij katërvjeçari të fundit të kryetarit aktual të komunës së të Arcës. 2 minuta i keni tani. Ju faleminderit për atë të cilës çka është realizuar, ajo është e dukshme dhe e prekshme dhe ju jeni media e cila mund të realizoni dhe për të parë, sepse ne, veçanisht për mua, është hera e parë që marë pjesë në një proces politik, para prakisht ne kemi qenë jashtë kësaj sfere, dhe për të cilën jemi të shmina të gjithë ne për atë të cilë është realizuar mbrenda komunës, mbrenda atyre mundësive dhe kapaciteteve që posedon vetë komuna. Realisht, komuna e të Arcës karakterizohet me një komunë rurale e cila ka një buxhet të kufizuar dhe mundësit administrative të cilat kanë qenë në dispozicion të saj, janë vënë në shërbim për të realizuar ato projekte dhe plan programe të mbrenda saj. Unë për të thënë atë se çka ka është bërë, ndoshta jam më pak i autorizuar për faktin sepse ju mund ta bëni atë si media dhe çdo institucion tjetër për të parë realisht dhe për t'i prekur ato vlera të cilat janë të dukshme. Po për ne në plan të parë janë të gjitha projekte dhe iniciativat të cilat do të vendosen mbi projektet ekzistuese duke i zgjeruar, duke i rritur dhe duke i përsosur ato në çdo lëmi. Duke dashur që të jem më i drejtë për drejtë, ne do të fokusohem në 5 shtylla, atë të Bashkimit Demokratik për Integrim, mbi të cilat është ngritur dhe strategjia dhe platforma jonë zgjedhore. Për atë do të isha shumë i drejtë për drejtë për të kërkuar dhe për të sensibilizuar çdo qytetar dhe çdo votues, i cili do të kërkojë dhe do të gjej hapësirën mbi të cilat është vendosur kjo platformë dhe për atë që të përsosen të gjitha në nivelet e duhura me kërkesat e vetë qytetarëve. Këto platforma, të cilat janë dhe të mbështetura, jo vetëm nga subjekti, por edhe nga vetë iniciativat mbrenda qytetare, mbrenda komunës tonë, do të mbështetën plotësisht, do të të jenë në vijëshmëri bashkë me të gjitha aktorët e vendosur mbrenda komunës tonë. Ju falënderoj shumë, zotëri Neziri. Një minutë, zotëri Memishi, replik? Po, nga
vetë, do me thëmë, platforma apo ideja e këtire zgjedhjeve bashkimit demokratik për integrim që del me një slogan, do me thëmë, për një jetë me ekologjike të pastër apo për një jetë të blerë, si që quajnë ata, faktikisht pranon dështimin gjithë këtire viteve këtë qeverisje që bëhet në gjitha thuajse në gjitha komunët, veçanërisht në komunën tonë. Se çka kam punuar për 12 vite, do me thëmë, për 3 mandate, zëri më i mirë, do më thënë, edhe më i arsyeshëm është zëri i qytetarëve të komunës të Arcës. Në për media dhe në për sloganet e tjere paraditen shumë bukur, për faktikisht tereni dhe banorët e komunës të Arcës jetojnë krejtësisht një jetë tjetër. Për këtë edhe banorët e komunës të Arcës do të vendosin se si do të qeverisin këto 4 vite të arshme. Ju falënderoj shumë zotëri Memishi, nëse nuk ka kundër replika, zotëri Taipi edhe për ju 2 minuta. Do thotë, ndishë bashkangjit. Replikeni një minutë, okej, urnani. Do isha bashkangjit mendimit e Dautit, që BDI-a vazhdon me sloganet për një jetë të gjelbër për ekologji, por në realitet në komunën e të Arcës, jo vetëm këto 4 vitet e fundit, por këto 20 vitet e fundit, komunën e të Arcës është lënë pasdore, nuk është investuar ashtu si duhet, në realisht është më shumë shkatruar se sa investuar, dhe une besoj që për këto qytetarët e di ma mirë gjendjen aktuale në komunën e të Arcës dhe nuk me këto slogane nuk jep shpresë për zgjidhje të problemeve reale që kemi ne në komunën e të Arcës. Okej, ju falënderoj shumë, një minutë kundër replikës zotë Meziri. Ju falënderit, falënderoj që të di kandidatët opozitar të cilët vlerësojnë platformën tonë, ashtu si që si pas tyre, por është një gjë fakt, është një gjë shumë e vërtet, ashtu që ti përmendi edhe zotin Mazimi, që 20 vite pushtetin veçanisht në atë lokal, në këto komunë që vim ne, e mban bashkimi demokratik për integrim, duke ngritur mbi ato vlera. Ju falënderoj shumë. Zotri Taipi, 2 minuta tani për ju, tregoni si vlerësoni punën e deri tanishme të kryetarit, keni mundësi 2 minuta për t'i elaboruar, do thotë gjithë ato dështimet si pas ju shti, themi ashtu në fojza. Une, si shtash edhe ma jetët, une vi nga diaspora, kam qenë këtu kohën e fundit më shpesht në komunën të Arcës dhe gjdo ditë kom po që dhe gjdo vit që kom po që këtu nuk ka një zhvillim si duhet dhe tash me angazhimin tim politik unë jam interesuar edhe për platformat që kanë egzistuar ma herët nga partit politike. Realisht platforma e fundit e cilë është paracit para qytetarve të komunës të Arcës nga BDI-a nuk ishte asë një pik, më stem asë një pik, por në bitë edhe të përqind të pikave që janë premtuar nuk ishin realizuar. Komunat e Arcës nuk ka një zhvillim të mirëfilt dhe nuk ka investime adekuate aty ku duhet. Kaq, mbaruar, falënderit shumë. Replikë në zotrim me Mishi, një minutë. Do me thënë, nuk e para pëlqenë, do me thënë, flasim për partit tjera politika, apo për këtë qeverisjen e deritanishme, sepse si që deklaruam, do më thënë, qytetarët e komunës të Arcës janë ata cilët kanë vlerësuar, deklaroj kundër kandidati që radhazi fiton 3 mandate, ne nuk kemi parë asë njerë të bëj punë, do më thënë, konkrete kryetari i komunës i cili është aktual, përveç se në kohë fushate para zgjedhjeve. Edhe ato, bekatonizohet, do më thënë, gjisa e rrugës dhe tjetra pas zgjedhjeve harohet edhe ata bekatona që i kanë dërgu në për lagjet e tire, do më thënë, i tërhekin prapë. Për 12 vite qeverisi, apo ke qeverisi me pushtetin lokal, edhe duke pasur edhe pushtetin qëndror, më në vinë këtë që tash duhet të arsjetoj kandidati i ri, kandidati i Niki, i cili nuk ka dhënë asni përgjithsi para qytetarëve të komunës të Arcës, kjo do me thonë do të vlerësohet më mirë nga ana e banorëve të komunës të Arcës, se si do të qeverisi në vite tashme, sepse ke qeverisi për 12 vite, do me thonë, i ka maltretuar dhe i ka lodhur qytetarët tonë. Zotrime Mishi, mendova që i morot një minut për të replikuar diçka zotri Taipin, mirë po e shfridzuat të drejten e një minut për dërgu edhe ndështa një pikë kritike do të deri të pushteti aktual i komunës e të Arcës. Tani i keni 2 minuta për të reguar pikrisht atës e qëfar është realizuar ose nuk është realizuar në datë. Falënderit, si që ceka edhe më herët, nuk para pëlqem të kritikojmë oponent të tonë partijak, sepse në qeverisja apo ke qeverisja gjithë e din banorët se si kanë jetuar për këto 12 vite. Unë do të fokusohemi ma shumë në shtilla televizis Besa që vim këto zgjedhje edhe me sloganin me ka krejt. Ne 2017 në konkuruam në zgjedhjet lokale me kandidatin ke e patëm në komunën e të Arcës dhe për një diferencë shumë të ngusht e humbëm komunën e të Arcës
e cila realisht ne e quajmë vjedhje të votës apo keq përdorim i pushtetit qendror që kishin atko, që bënin presione mbi qytetarët duke i shtypur që ata patjetër të votojnë për Bashkimin Demokratik për Integrim. Këto zgjedhje besoj se janë qarta sepse dimë 17-ën përderisa ne jemi ofruar deri në pikën përfitore, këto zgjedhje nuk e diskutojmë se ne do të fitojmë sepse ne do të fokusohemi në shumë pika të cilët komuna e Tarcës faktikisht nuk i ka praktikuar as pak. Transparencë publike komuna e Tarcës në asnjë moment nuk ka paraqitur para qytetarëve të komunës sonë. Gjitha mbledhjet e këshillit komunal që janë mbajtur, asnjëra nuk ka transmetuar drejt për drejt siç është, ndoshta tash nuk kam informacion. Më duket se kohëve të fundit është bërë dhe me ligj që këshillat komunal të shkojnë me transmetim të drejt për drejt për qytetarët të shihet se çka veprohet dhe çka farë vendimesh merren në atë mbledhje. Me ne, me ardhjen tonë në qeverisjen lokale, ne do të jemi zëri qytetarit dhe do të jemi transparent ndaj çdo qytetari që komuna mos jetë e paprekshme për qytetarin, por qytetarit ketë qasje të drejt për drejt, si me kryetarin e komunës, ashtu edhe me gjithë stafin komunal që është aty. Unë mendoj që për këtë do të vlerësojnë më mirë qytetarët, ne bazohemi gjithmonë në atë se kërkesat e qytetarëve janë pjesë dhe platformës time për këto zgjedhje komunale të cilët unë garoj si kandidat i mundshëm për komunën e Tarcës. Faleminderit shumë zotëri Memishi, nëse nuk ka replika, zotëri Dauti, 2 minuta tani edhe për ju. Çka është realizuar ose nuk është realizuar në komunën e Tarcës? Faleminderit. Ne në fakt që në fillimin e para fushatës, kjo mund të ketë muaj më parë, jemi përcaktuar për një fushatë pozitive. Çka do të thotë kjo? Kjo do të thotë se ne nuk do a marrim të drejtën qytetarëve të gjikojnë për atë që është bërë, por do u tregojmë qytetarëve se çka ne konkretisht do të bëjmë. Dhe këtë kam edhe nga përvoja e më parshme, kur dëgjojsha debatet e më hershme, gjithë debati u hargjonte duke u kritikuar dhe asgjë nuk tregonin për platformën e tyre se çka do të bëjnë. Unë pa dashur që t'ja marrë të drejtën sovranit apo popullit, të bëj avokaturin dhe apo mentorin e popullit, unë do të them vetëm atë se të gjitha pikat e platformës tonë kanë qenë në të kaluarën pjesë e programeve të partive të ndryshme. Pra, vetë fakti se ne në këtë platformë i përsërisim të gjitha pikat që kanë qenë më herët në programet e tyre, tregon se asgjë nga ato nuk është realizuar dhe ne duhet të merremi që nga fillimi për realizimin e tyre. Faleminderit shumë zotëri Dauti, sigurisht nëse nuk ka replika, vazhdojmë me pyetjen e dytë zotëri Neziri prapë me ju, me çfarë programi do të kërkoni votën e banorëve të komunës së Tarcës, cilat do të ishin ato tre projektet prioritare të cilat do të kishit realizuar nga programi juaj? 2 minuta për ju. Po gjithsesi atë që ceka dhe më herët, për ne mbetet prioritet agenda e gjelbërt, e cila për fatin tonë të mirë në sajtë të vendimit të fundit të qeverisë për të shpallur Park Nacional Malin Shar, aty të zhvillohen të gjitha projektet të cilat do të konsistojnë në ekologjin, pra në riciklimin e përgjithshëm të gjitha mbeturinave, si ato inerta apo mbeturinat e tjera të çfarë do lloj, duke kaluar në agendën digitale e cila do të krijojë mundësi të mundshme brenda stafit të komunës për të realizuar çdo të drejtë qytetare e cila do të lehtësojë procedurat e marrjes së çdo shërbimi brenda hapësirave të komunës. Kalojmë në komunën e hapur që është në shtylla e tretë e Bashkimit Demokratik për Integrim, që do të krijojë hapësira që për të pasur qasje dhe për të qenë bashkëqytetarët tanë pjesë e çdo projektimi ose çdo finalizimi të projektit, për të cilën ne zotohemi që në të ardhmen do të aplikojmë edhe referendume për të arritur dhe për të pasur në bashkë veprimin ton vetë qytetarët të cilët do të vendosin për çdo iniciativë apo për ndonjë projekt të tillë. Dhe përfshirja e qytetarëve do të konsistojë edhe në të gjitha sferat, jo brenda komunës, po edhe në sferat të tjera.
zero korrupsion ose zero tolerancë dhe zero keqpërdorim të të gjitha fondeve, të të gjitha mjeteve të cilat janë në dispozicion për të arritur deri te transparenca e çdo qytetari i cili do të ketë qasje të drejt për drejt, jo vetëm në zyrat e kryetarit të komunës ose të këshillit, por në çdo zyrë ku ata kërkojnë shërbim dhe brenda atyre zyrave operacionalizohen kërkesat e tyre. Prioritetet do të jenë tre projekte të cilat janë projekti i ujit të pishëm, për të cilën në shumë vend banime deri sot, projekti kanalizimi dhe projekti ekologjik për riciklimin e mbeturinave. Ju falënderoj shumë zotrin Neziri, zotrin Memishi, një minutë keni kundër. Përsëri do të ndërlidhem domethënë me vetë faktin e prezantimit kundër kandidatit i cili po prezanton domethënë një agjend apo një fushat ndryshe ka kundër kandidati i kaluar, nën kupton domethënë se kandidati i kaluar ka dështuar dhe partia e tij ka dështuar në komunën e Tarcës. Dhe si do të krijoj kjo besimin tek do të keni një minutë kundër replik, pastaj si do të krijoj kjo besimin tek qytetarët të tjerë, domethënë që kandidati i arshëm domethënë vin po nga radhët e të njëjtës parti politike. Për agjendën e gjelbër që të flasin dhe proklamojnë aq tepër, vallë ne si qytetar gjithë të Republikës Maqedonisë, veçanërisht nga komuna të cilën vijun, nuk e kemi merituar agjendën e gjelbër, domethënë ta shijojmë që nga pushteti dimi kur kanë ardhur në pushtetin qeveritar, po edhe në ato lokal. Kjo, do me thonë, si agjendë është dashur të praktikohet apo të punohet në këtë drejtim, që nga fillimi i marrjes së komunës dhe jo pas 12 viteve dështim të premtohet qytetarëve një gjë për cilën më së tepër mi kanë nevojë dhe kanë pasur nevojë në të kaluarën. Faleminderit shumë zotë Memishi, zotëri Taibi, keni 2 minuta tani edhe për ju, do thotë se cilat do të ishin tre projektet prioritare gjatë mandatit tuaj 4 vjeçar. Së pari programi in bazohet në 6 shtyllat kryesore, që janë 6 shtyllat kryesore të koalicionit të Aleancës për Shqiptarët dhe Alternativa. Ne jemi për një komunë e cila do të jetë transparente dhe llogaritanse, pika jon kryesore dhe më e forta. Jemi për një demokraci pjesëmarrëse ku qytetarët do kenë të drejtë të marrin pjesë në vendimmarrjet komunale. Jemi për një administratë efikase, për një komunë me mirëqenie për të gjithë dhe për një komunë me zhvillim të qëndrueshëm lokal dhe me rend dhe plan në çdo cep. Këto janë 6 shtyllat kryesore të cilat përfaqësojnë programin tonë. Kur është fjala për të projektet, natyrisht është vështirë në komunën e Tarcës të flasësh për 3 projekte prioritare, për atë se komuna e Tarcës, siç e përmenda edhe më herët, është lënë shumë bazdore dhe nuk mundesh të definosh projektet të cilat janë më prioritare. Të gjithë projektet janë më prioritare. Ne, siç i përmendën edhe kundër kandidatët, uji sjellsi, uji i pishëm, kanalizimi dhe mbeturinat, këto janë çështje esenciale. Këto nuk mundim të themi se janë projekte. Më vjen keq që tash në vitin 2021 ne të dalim para popullatës dhe të përsëritë të paraqita me projekte për uji sjellës, për kanalizim dhe për mbeturina. Këto është dashur në fakt të zgjidhen shumë më herët. Projektet tona janë përveç këtyre projekteve esenciale, që do fillojmë më një herë me këto projekte, mësit i fitojmë zgjedhjet, kemi edhe projekte të tjera të cilat janë projekte tona, po ashtu janë prioritete në kuadrë të projekteve prioritare, është qendra rinore, është renovimi të gjitha shkollave dhe mjekësia urgjente dhe zjarfiksit. Për fat të keq, shkollat fillore në komunën e Tarcës kanë ngelur sikur në vitet e 50-ta. Dhe ne, për fat të keq, kemi shkolla e ndekur, nuk kanë kushtet elementare për mësim. Sigurisht se do duhet shumë investime edhe aty, do të kalojmë pastaj te pjesa e arsimit. Nëse nuk ka replika ose kundër replika, 2 minuta për ju, zotri Memishi, ta elaboroni programin tuaj se çka ofron Lëviza Besa me komunën e Tarcës. Patjetër, këto zgjedhje komunale janë të rëndësishme si çdo palë zgjedhje tjera që kanë qenë dhe në programet tona nuk kemi vënduar, domethënë, projekte megalomane apo të cilat do të jenë pa kapshme për qytetarët e komunës së Tarcës, por kemi vënduar projekte të cilat do të duhet të menaxhohen dhe të cilat duhet të realizohen në praktik. Problematikat i kemi, domethënë, prezente në komunën tonë. Ne këto zgjedhje vim me një moto apo me një iniciativë që të kemi komunë më të mirë, komunë më të pasur,
komunë sa më ekologjike, komunë më të zhvilluar, duke kërkuar në atë edhe arsimin cilësor, gjithashtu edhe duhet kemi komunë më kulturore, sepse gati gjithë këto vite, dhe më thënë që më herët, nuk ekziston fare, po thuaj se një pjesë programi në komunën e Tarcës, të cilët kanë organizuar ndë një aktivitet kulturor. Në thuaj se në gjitha fshatrat për rreth që i kemi, duke filluar është në Nerasht ka një program kulturor që organizot me vet iniciativ të qytetarëve të fshatit. Dobroshti gjithashtu ka një iniciativ kulturore që organizon me diasporën, gjithashtu edhe fshatat tjerë të Arca dhe Slatina. Por nga ana e komunës nuk ka pasur ndonjë iniciativ për një ngritje të produktivitetit kulturor në komunën e Tarcës. Në komunën tonë ka mungesa të mëdha, domethënë edhe nga ana e ne si Lëvizje Besa kemi si mendim, domethënë në komunën e Tarcës të hapim një treg të lirë apo pazar të lirë për produktet vendore, domethënë që i kemi në vend. Në këtë jemi me konsultim me gjithë blegtorët, edhe me ata të cilët merren me bujqësi. Dhe kjo në ardhjën tonë me qeverisjen në pushtetin lokal, do të mundohemi të realizojmë pa tjetër për cilën qytetarët dhe gjithë banorët e komunës të Arcës janë të interesuar të kenë qasje dhe të kenë, dhe më thonë, produktet e veta të nxjerri në trek, sepse kjo gati së është haruar si tradit në komunën tonë. Ju falenderoj shumë. Falenderoj. Me Mishi, do të rritofti 2 minuta edhe për ju, do të thotë ta shpalosni 3 projektet prioritare, do të thotë mirë po dhe ta elaboroni projektin tuaj për cilën do të kërkoni votat e komunës të Arcës. Falenderit. Është vërtet fatkeqësi në shekullin 21 të flasim ne për ujin e pishëm. Pra, s'ka qytetarët e komunës të Arcës ballafaqohen me mungesën e ujit të pastër për pije. Thonë, të gjithë, pa përjashtim, u mungon kualiteti. Edhe dy fshatra që e kanë mendohet që është uji më i mirë fshati Odër dhe në Prishtinë, edhe ato nuk kanë një filtrim profesional për ta pastruar ujin. Po ashtu nuk mjafton të thuhet se ne do rregullojmë ujin, sepse kështu na ashton me dekada. Dy dekada plot na ashton se ne do rregullojmë ujin. Si do rregullohet uji? Pse nuk bëjnë pyetje pse nuk rregullohet uji? Pra, ka munguar dia për të rregulluar ujin, mungon përvoja për të rregulluar ujin, mungon profesionalizmi. Do të thonë për ta kryer një projekt duhet të dish. Fakti se nuk ka kryer, nuk kanë ditë. Dhe në këtë drejtim, unë e kam edhe profesionin, edhe përvojen, edhe trajnimin për t'i dhënë fund njëherë për gjithmonë problemit të ujit në të gjitha vendbanimet e fshatrave të komunës së Tarcës. Kanalizimi. Si është, se dhe tre projekte, thatë. A ishte vetëm një. Kanalizimi është, po ashtu, një problem shumë i madh në vete, ende në përfshatrat e komunës së Tarcës, hapin jama septike. E dini sa u ka kushtuar qytetarët të komunës së Tarcës këto jama septike. E kanë te kaluar fondin, bugjetin që duhet për regullimin e kanalizimit. Bit 12 milion euro janë në jamët septike të hira në tokë të gruposura, në vend që sot ne ta kishë në haruar kanalizimin, ne duhet bisedoj mende për kanalizimin. Po, fëndoj koha, zotë i Dauti, dy projektet i heleburuat, po, sigurisht se do të vinë minuta tjera. Zotë Neziri, po fillojmë prapë me juve, a keni ide se për projekte të cilat sa po i përmendet, ku do t'i siguroni mjetet për t'i realizuar këto projekte? 2 minuta në vazhdim. Po sigurisht, mbi platformat të cilat janë parashikuar dhe projektuar që këto tre projekte bazë të cilat fillimisht i përmendem, jo vetëm këto, po janë dhe projekte të tjera të cilat janë të përfshira, që në vazhdimësi ne sigurisht do t'i elaborojmë. Projektet e para bazë të cilat ne konsistojmë të realizohen, janë projektet të cilat do të thithin burimet nga bugjeti i vetë komunës të cilat edhepse janë të limituara, por nga me një menaxhim më me mirëqenje për të realizuar këto projekte, gjithsesi në munges të fondeve shtes të cilat do të mbulojnë këto projekte, ne jemi të zotuar që këto projekte dhe këto investime duhet marrë edhe nga bugjetet alternative.
Buxhetet alternative, gjithë e dinë se ato merren drejt për drejt nga qeveria ose nga fondacione dhe ato fonde investuese të cilat janë edhe nga jashtë, si nga Bashkimi Evropian, Banka Botërore ose investues të tjerë të cilët janë të interesuar veçanërisht në këto plane të investojnë duke parë atë për të cilën janë çështje imediate siç është edhe projekti ujit. Projekti ujit, këtu do të lidhesha dhe për të sqaruar sepse ne jetojmë në sharr, në rrëzët të sharrit, ku burime të shumta të cilat janë në dispozicion kanë qenë jo mjaftueshëm në një menaxhim nga vetë strukturat për të vënë të gjithë atë kapacitet që e kemi ne, sepse ajo është pasuri e Zotit të cilën është falë në këtë zonë dhe ne duhet të jemi shumë mirënjohës për këto burime, por një menaxhim i cili ka vënë edhe në një mosgjidhje afatgjate të këtyre ka qenë vetë parcializimi i zgjedhjes së këtyre burimeve të ujit. Pra, siç e tha edhe Zoti Dauti Emini pak para, që disa fshatra konsistojnë të jenë të zgjedhur me këtë sistemin, kurse pjesa tjetër është e organizuar në mënyrë vullnetare. Ju falënderoj shumë zotë Neziri, një minutë replikë zotë Dauti. Po keq përdoret me siguri nga mosdia se burimet nëse merren nga mali i sharr, ato e zgjedhin problemin. Jo. Burimi si burim mund të merret, mirë po ka paraprakisht disa punë që duhet të krijen. Burimi, nëse e marim ne dhe e hedhim për rezervuare që janë të mbushura me lime, me baltë, nëse e hedhim në rjetin po ashtu që është i mbuluar me lime dhe me baltë, nuk mund të marim ujë të pastër. Dhe më thonë, ka shumë probleme tjera dhe që paraprakisht duhet zgjidhen që të mendojmë edhe për burimet. Burimet une nuk i shoha fare të arsyeshme, sepse mungojnë filtrimi. Nëse kemi filtrimin natyror dhe bëjmë filtrimin natyror dhe industrial, atëherë merre edhe prej lumit do të kesh ujë të pastër. Ka probleme tjera që duhet zgjidhen për të marrë pasur ujë të pastër. Po, ju falënderoj shumë zotëri Emini. Nëse nuk ka replikë dhe kundër replike, zotëri Taipi, 2 minuta në vazhdim edhe për ju se prej nga do t'i thithni këto mjetet për të realizuar ato projekte të cilat i përmendët. Realisht dihet se në fillim është çështja te komuna, se si menaxhon komuna me buxhetin e saj dhe si kemi dy mënyra për të krijuar një buxhet të mirëfillt. Në mënyra e parë është duke kursier dhe mënyra e ditë është duke thithur fondet të reja. Problemi nuk është te mungesa e buxhetit, problemi është te udhëtësia e komunës. Një komunë e cila nuk është transparente, normalisht nuk mund të ketë qasje edhe në fondet e huaja. Ne fokusin e kemi të komuna, ne mendojmë që të kryem një komunë me transparencë të plotë dhe një komunë e cila dhe të jetë efikase dhe normalisht në qëfëse i arim këto parima atëherë do kemi edhe grupin e eksperteve e cila dhe punojë në projektet e reja dhe në grupin të cilat do të konkretisht do miren për thithjen e fondeve edhe nga qeveria, po edhe nga shtetet e huja. Kjo është realisht ajo. Ju falënderoj shumë, një minutë zotëri Emini. Ma kryesore, do më thonë, nëse parashohim në platformë në projekte të cilat nuk mund të mbulohen nga buxheti i komunës, duhet të dihen konkretisht nga do të merret ai fond. Për shembull, kanalizimi është 12 milion euro, a buxheti i komunës është krejt 3 milion euro. Nuk mund të bisedojmë ne për buxhetin e komunës në këto raste. Duhet faktikisht shumë në mënyrë konkrete të tregohet se si dhe ku mund të merren mjetet financiare për projektin e caktuar. Çdo projekt që e ke menduar duhet ta dish se prej ku do të nxjerrën. Absolutisht, aty është përqendruar edhe pyetja se taksativisht po, jo në formë të përgjithshme. Të përmendën do thotë se prej ku do të për shkak se me atë program fundja edhe do të kërkoni votë besimin e banorëve. Zotri Memishi, 2 minuta në vazhdim për ju. Na tregoni si siguron mjetet për realizimin atyre projekteve të cilat sapo i përmendët. Po, dhe me thënë, ne projektet apo premtimet për këto zgjedhje, si që ceka edhe më heret, nuk i kemi megalomane, po i kemi të kapshme për qytetarët e komunës të Arcës. Ju gjithë e dini se ne jemi pjesë e qeverisjes dhe menaxhojmë me disa
institucione, menaxhojmë me institucionin e Ministrisë Bujqësisë, zëvendësministrin e kemi të arsimit, gjithashtu edhe drejtorinë e agjencionit për punësime dhe të hekurudhave. Para prakisht, do me thënë, kishte iniciativa që Ministria e Bujqësisë të hapë njësinë rajonale, si që ka hapër në shumë vende, në shumë komuna, në komunën e Tarcës, mirë po, përgjigja ka qenë nga ana e komunës e Tarcës negative, pasi që janë deklaruar që nuk ka, do me thënë, kushta, apo nuk ka zira, hapsira për njësi të tilë. Me njësinë rajonale të Bujqësisë, do me thënë, bujqive ju letësohet shumë procedura e dokumentacionit, nuk duhet të shkojnë deri në tetor, për do të kenë në Tarcë. Pasi që dim që komuna e Tarcës, neve ku jetojmë, gravitojmë ati, vim dhe merimi gati se me 60% gati se merim me Bujqësi. Në kohëve të fundit është lënë anësh edhe ajo si prioriteti qytetarve, pasi që asë një mbështetje nga ana e shtetit nuk ka pasur deri mësot. Gjithashtu edhe drejtoria e agjencionit për punësim, dhe më thonë pregaditët që tapet në komunën e Tarcës, neve menaxhojmë me ato drejtori dhe besojmë që shumë shpejt do të krihen në qofse edhe ne marim komunën e Tarcës. Pjesa tjetër do të aplikojmë, dhe më thonë ka shumë modele se si do të qeveriset apo nga do të sigurohen mjetet, neve menaxhojmë edhe me komunën e Zhelinës, ku është Blerim Sediu, i cili ka bërë gati 90% projekteve cilët i premtojnë në vitin 2017, thuaj se i ka përmbushur, duke siguruar mjetën nga i parfondet edhe nga fondet e jashme tjera të cilët ka bërë projekte konkrete. Neve thjesht du të hapim rrugën për biznes dhe për investimet të huaja, duke mos cekur para prakisht, du me thënë, sakt se nga do të merin investimet, por duke aplikuar në mënira ligjore nga ana e komunës të Tarcës se nga do të sigurojnë ata fonde. Nuk është se komuna e Tarcës nuk ka mundur dhe nuk ka pasur kapacitet, nuk kritikojnë këtë forë, mirë pa ti ka pasur vetëm mungesë vullneti dhe mungesë dëshirë për të punuar në komunën tasë. Asgjë tjetër. Faleminderit shumë, zotrim e Mishi. Zotri Dauti, 2 minuta edhe për ju në vazhdim. Tani është mundësi që na tregoni. Burimet financiare për realizimin e këtyre projekteve të platformës tonë, shumë të rëndësishme për qytetarët janë komunat e Arcës, Qeveria e Maqedonisë së Veriut, Ministrit dhe Drejtorit përkatëse të Qeverisë e Maqedonisë së Veriut, organizatat qeveritare dhe jo qeveritare që veprojnë në Republikën e Maqedonisë së Veriut dhe fondet përkatëse të Komisionit Evropian për vendet e Ballkanit Perëndimor ku bëjnë pjesë edhe vendi ynë. Më duhet t'ju tregoj se u kemi dërguar 4 shkresa, letër shkresa të protokolluar dhe të rekomanduar në qeveri, Ministrinë e Transportit dhe Lidhjeve, Ministrinë e Ekologjisë dhe Mbrojtje të Ambientit, EVN-s, Telekomit, Telekom Maqedonia dhe A1-shi për të parashikuar mjete në buxhetin e vitit 2022 për investimet të përbashkëta në kanalizimin që do të ndërtohet në komunët e Arcës, si dhe për projekte tjera kapitale që parashihen në platformë. Para kusht për sigurimin e mjetëve financiarin, nga cili do burim financiar që u përmend më lartë, është hartimi i projekteve profesionale si pas standardeve të kërkuara evropiane. Vetëm për një projekt të kompletuar si pas parametra evropiane mund të sigurohen mjetët e nevojshme për çdo projekt që e kemi të paraparë në platformë. Një faleminderit shumë, zotri Emini. Kalojmë në temën tjetër. Zotri Neziri, do të fillojmë prapë me ju. Keni tani 2 minuta për llogaridhënien. Na tregoni se sa ka qenë transparente komuna, sa realisht kanë pasë qasje institucionit, mirë po dhe vetë banorët e komunës e të Arcës, për të pasë si realisht komuna ka hargju parët e vetë komunës dhe parët e banorëve të komunës e të Arcës. Po, është sakt se llogaridhënia është një përgjegjësi sa personale, aq morale dhe publike. Llogaridhënia për çdo projekt të realizuar mbështetin mbi përgjegjësinë e atij që ka marrë si përmarrësit për të realizuar projekte në fjalë ose projekte të cilat janë në realizim sipër. Duke u bazuar në këto, sepse të gjitha mjetet të cilat jo vetëm që janë ato vetanake thelbësore të vetë komunës, ku aty participojmë edhe ne si qytetarë të cilët jemi taksa pagues, se i cilin nga çdo qytetar ka të drejtën e kërkesës e llogaridhënies, ose thënë qartë me formën më moderne të transparencës, ose të mbarimit të mbarvajtjes së gjithë aty procesi investues, duke parë çdo hap dhe deri në përfundimin e sipër të realizimit të projektit. Transparenca mbi të gjitha vendoset duke parë jo vetëm burimet nga vinë, por dhe burimet se cilët janë ridedikuar drejt investimeve kapitale.
ato për të cilën paraprakisht folëm mbi tre projektet ekzistuese, atë të ujit dhe të kanalizimit, për momentin zhvillohet një projekt i cili është ndarë nga fondet e kompanisë TAF ose qeverisë, e cila i ka ridedikuar këto mjete dhe prandaj është ndarë projekti total për të gjithë komunën, është ndarë në projekt të pjesëshëm vetëm për një vendbanim atë të Tearcës. Duke argumentuar faktin se të gjitha këto mjete janë ridedikuar me të vetmin qëllim që të realizohet spaku një pjesë e projektit të përgjithshëm në kuadër të komunës. Duke janë nashkaluar edhe vendbanimet e tjera të cilat në parim duhet në mbështetur realizuar këto projekte. Realisht, transparenca për mendimin tim ka qenë për të gjithë ata të cilët kanë kërkuar llogaridhënie dhe për të cilën ato janë dashur ose janë drejtuar institucionet përkatës, vetë administratës dhe të gjitha institucionet brenda komunës. Ju falënderit shumë, zotë Memishi, një minutë replikë keni? Po. Do më thonë të logarithënja, thash edhe më herët, gjithë qytetarët e Tearcës e din që tash koha digitalizimit dhe gjithë të rritë përdorin edhe mobilat edhe rjetet sociale. Web faqja e komunës Tearcës, do më thonë, nuk ka asgjë aktive dhe asgjë nuk del transparente se për ndo një investim, apo për ndo një projekt, apo për ndo një punë që bëhet harxhim në komunën e Tearcës. Unë i kam marrë edhe seanca, dhe me thonë, që janë bajt në këshillot komunal dhe i kam lexuar dhe i kam detektuar gjitha, është për keqardhjet që tre mandate, dhe me thonë, po përsëritet e njëjta platformë dhe njëti premtim para qytetarëve të Tearcës, dhe realisht nga gjitha ta premtime, dhe me thonë, mund të themi realisht se 5% janë realizuar dhe rima tash. Unë jetoj atje, jam 31 vjeçar dhe për gjithë të vite besoni që kur kam qenë shumë i ri, kam pa rrugë të asfaltuar, do më thonë që asfaltoj rrugë. Prej ati momenti dhe këndej, unë nuk kam pasur rast, nëse nuk gabëj, mund të më korrigjoni edhe kundër kandidatët, nuk kam pasur rast shofë në ndonjë fshat apo në përgjithësi në komunën e Tearcës të jetë asfaltuar në ndonjë rrugë. Për këtë gjithë banorët e din dhe kjo është mungesë e komunës Tearcës. Një minutë kundër replikë, zotëri Nëzirin. Ata për të cilën ne thiremi dhe kemi realizuar janë të dukshme, janë të prekshme. Ata mund të bëni edhe ju si media, ose gjdo media tjetër, ose gjdo institucioni tjetër i cili ka qase dheri të këto. Asfaltimi i rrugve kryesore i cili është bërë dhe nga fshat i cili vjen, zotri Dauti, është rruga kryesore në fshat. Dhe gjithë fshatat tjetë të cilët nefëse ashtu është ndërlidhja regionale fshatrave, gati tre fshatra në lidhë një rrugë e përbashkët, dhe disa fshatrat tjetë të cilët kanë vetëm rrugë lokale të cilët lidhin qendrat e tyre dhe pjesët e tjetërën të rëndësishme të vetë fshatit. Kjo paraqet një gjë e cila është e dukshme dhe reale, as pak për të reklamuar ose për të bindur të tjerët, por ajo e cila duke dhe për të cilën mund çdo kush të ketë qasje deri tek ajo. Një falë në rëqëm, zotë Memishi, një minutë kundër replikë. Po, pa tjetër, unë vinë nga Slatina, si që përmendi kundër kandidati, dhe për deklarim, do me thonë, nuk është për informim, nuk është asfaltuar rruga kryesore e fshatit Slatin, por është asfaltuar rruga në filim të Slatinës, rruga e tretë, ti themi për nga anët e Tovës që vinë, që lidhen me fshatin Leqë, dhe nuk është projekt i komunës, bë është i projekt i fituar nga jashtë, dhe për këto ne kemi pa gjithë, ajo ka, dhe me thonë, është bërë në mandatin e kaluar. Ju falënderoj shumë, zotëri Memishi, nëse nuk ka zotëri Taibi, kalojmë te ju, si e keni pa komunën brenda këtyre 4 viteve të fundit, sa ka qenë transparente dhe sa ka qenë llogaridhënia në nivel për ta dëshmuar, do thotë se ato mjetet të cilat janë harxhuar nga komuna kanë qenë të dedikuara në vendet e caktuara ku është dashur të harxhohet. Në fakt, është pikërisht e kundërt ajo që ka thotë zotëri Nëziri. Transparenca në komunën e Tearcës ka qenë, themi, zero. Këtë e dokumentojnë edhe faktet. Një vlerësim që është bën nga institutet ndërkombëtare, komunën e Tearcës e kanë nxjerrë si një ndër komunat më jo transparente në Maqedoni. To janë fakte zyrtare. Llogaridhënia, deri tash, edhe si përmendi edhe kundër kandidati zotri Dauti, në web faqen e komunës tonë nuk mundisht të qasësh, nuk jetë qasën në asë një dokument. Dhe unë mendoj që nuk është e rendit të thosh që qytetarit duhet të kërkoj për transparencë, duhet të kërkoj dokumentat, unë mendoj që komuna duhet të ofroj këtë qytetarit betë. Dhe me thanë, qytetarit të ketë mundësi në përmjet mjetëve elektronike të ketë qasit e dokumentet. Transparenca si që thash është zero, llogaridhënia është zero, korupcionin besoj që e din edhe qytetarët,
Kështu që në komunën tonë nuk ka një zhvillim adekuat. Problemi kryesor është në komunë. Si duhet bëhet transparenca? Transparenca tash ka metoda të ndryshme. Së pari mendojm se duhet të bëhet digitalizimi i komunës. Tash është jemi në kohën moderne ku duhet të bëhet digitalizimi i komunës dhe të shërbimet të jenë shërbime elektronike. Dhe normalisht aty kryhet mundësia që të gjitha dokumentat të jenë në webfaqen e komunës. Unë e shoh këtë si shembull nga jashtë, ku ne kemi shumë qasje në webfaqet e komunave dhe kemi shumë qasje në dokumentet e komunës. Kjo është njëra prej pikave që mund të krijojë transparencë më të lartë. Faleminderit. Sot ta jepë 2 minuta për ju zotrim e Mishi, sa ka qenë komuna transparente dhe si janë harxhuar mjetet e komunës? Nuk dua të përsëritem dhe nuk dua të jap vlerësime pasi qytetarët janë ata të cilët i kanë informacionet dhe në momentin që kanë ndeshur të kenë qasje domethënë deri te komuna, ata e dinë se si janë përballur dhe sa kanë siguruar domethënë informata të sakta nga komuna e Tarcës. Unë do të flas se si duam ta bëjmë ne komunën e Tarcës, se si duam ta shohim ne dhe qytetarët, duke u bazuar gjithmonë në kërkesën e qytetarëve të komunës sonë. Ne do të krijojmë domethënë një njësi të veçantë, të cilët detyr bazë do ta kenë informimin permanent të çdo qytetari për punën të cilën do të theqim ne në komunën e Tarcës, dhe gjithashtu qytetari duhet të ndihet i lirë në komunë për të pasur qasje domethënë edhe fizikisht apo edhe nëpërmjet digitalizimit. Pas domethënë COVID-19 që u krijua domethënë para 2 vitesh, gjithë dim dhe jemi përballur me këtë problematikë që në shumë vende nuk ke mundur të kesh qasje fizikisht dhe të është dashur patjetër të paraqitesh në mënyrë digjitale. Kjo në komunën tonë ka munguar. Kjo do të jetë si premtim domethënë i garantuar nga ana jonë që ne do të digitalizojmë shumë çështje në komunë, si pagesën, si domethënë edhe aplikimin apo të ndonjë dokumentacioni të cilët qytetarët do të kenë nevojë ta sigurojnë. Unë besoj që qytetarët janë të vetëdijshëm dhe jetojmë aty, pavarësisht politikave dhe platformave dhe PR-it, publicitetit të cilët bëjnë edhe oponentët tonë politik. Mendoj që zgjidhja më e duhur do të jemi ne, sepse posedojmë një ekip profesional i cili kemi detektuar edhe punët edhe problemet në komunë. Unë e kuptoj kundër kandidatin i cili mund të iritohet paksa sepse i referohemi të kaluarës, mirë po kjo është realiteti jonë, të kaluarën nuk e qajmë, po të kaluarës do të i marim cim që të mësojmë për të ardhme. Unë kështu e mendoj. Ju faleminderit shumë, zotri Memishi. Nëse nuk ka replika dhe kundër replika, zotri Dauti, vim të kju për 2 minutat për të na treguar se sa realisht ka qenë komuna transparente dhe sa ka qenë llogaridhënia në nivel. Unë vim nga shkenca teknike dhe transparenca për mua ka shumë rëndësi dhe çdo gjë që duhet të bëhet në brenda komunës duhet të jetë publike për çdo qytetar, duhet të ketë qasje çdo qytetar. Unë nuk kam dëni studim të mbrendshëm të komunës, përveç asaj që komunë të shoh në webfaqen e komunës, që më habiti që edhe sot hi të shoh buxhetin e komunës, ku klikoj të buxheti, edhe aty jepen 2 opcione, opcioni Shqip dhe në gjuhën Macedone, unë i bi normalisht të opcionit Shqip më del në gjuhën Macedone. Budgeti. Themë, mos i kanë ngatru administratuari edhe kthehem prap, i bëjnë gjuhën Macedonë, parësërim dhe në gjuhën Macedonë. Dhe me thënë, të di verzionet, aqë nuk kanë pas një përkëthis të... Spa, ku numrat i keni? Jo, numrat e thash, është krejtë okej, mirë po, nuk duhet të lomë fajnë diku tjetër, kur vete kemi fajnë. Kush është fajtor për komunën të Tarcës, që menagjohet nga gjithë nga shqiptarët, dhe përsëri gjuha është e tilë që nuk e respektojnë vetë gjuhën që thiren. Transparencë nuk ka pas. Unë nuk mund të flasë për atë që ka qenë, unë dhe të tregoj për atë si do tjetë. Në qeverisjen tonë që transparenca do tjetë maksimale dhe do të avansohet jo ajo që është në Maqoni, për do tjetë transparencë përëndimore. Ju falënderit shumë. Një minutë të zotri Neziri. Nuk do isha për të thënë, po thjeshtë unë kam siguruar buxhetin vetëm në Shqipë, ato për të cilën mua më asiguruan në form të shtypur, për të cilën ndoshta
mund të nuk duat të arsjetoj, do shta një gabim teknik, por realisht ekziston dhe ato mund të ndajmë bashkë, pastaj për ta parë sepse të gjitha zërat në buxhetin po është edhe i shtypur në gjuhën shqipe për të thënë implementimin sepse në kuadrat të komunës ekziston sektori veçantë ku i cili mbulon veçanërisht të gjitha këto dokumente të cilat përkthehen zyrtarisht dhe të publikuara në të gjitha. Qofse ajo nuk është në formë elektronike, në fond të shtypur mund ta gjeni dhe e keni aty për ta marrë. Një faleminderit shumë, një minutë kundër replikë, zotë Rimin. Unë fjallin e kisha për në webfaqe, se thash, brenda komunës nuk kam i të bëjë analiza, por në webfaqe ku gjdo qytetar duhet të ketë qasë dhe të merë dokumente, nuk e kum pa dhe rasisht ndodha, thash të marë bugjetin prej të kopjoj, kur e shohë në delë në gjuhën Macedonë, atë që e tregove dhe njerë. Mund tjese gabim, mirë, po ki ekziston gabimi, ndoshta më mirë do ishte të kishte qenë dy herë në gjuhën shqipe, pse dy herë në gjuhën maqedonë. Okej, falënderit shumë zotëri Emini, po kalojmë tani në infrastrukturë, ajo e cila realisht përballen të gjitha ato komunat rurale, mirë po të them të drejtën edhe shumë komuna urbane, për shkak se kërkesat janë jashtëzakonisht shumë të mëdha, buxhetet nëpër komunat e dim si janë do të thotë shumë të limituara. Dy minuta në vazhdim për ju zotëri Neziri, tregom se si është gjendja në infrastrukturë dhe çka ofroni në këtë drejtim ju. Po, në parim, mirëqenia qytetare ka qenë dhe mbetet për kushtim kryesor i Bashkimit Demokratik për Integrim. Në platformën tonë, në infrastrukturë dhe urbanizëm, ne kemi bërë ndarje të tillë që infrastrukturën rrugore të telekomunikacionit, infrastrukturën komunale, ku përfshihet rrjeti ujësjellës si të pishëm, rrjeti ujërave fekale, rrjeti ujërave atmosferike, rrjeti sistemit përvaditje, grumbullimi mbeturinave, riciklimi të gjithë mbeturinave, rrjeti energjetik dhe gasifikimi. Duke u mbështetur mbi të gjitha këto pika, ne në parim jemi të vendosur dhe të zotuar që të gjitha këto projekte do të bëhen me një studim jo vetëm të fizibilitetit, por të gjitha të dhënave të tjera, që është edhe zotimi dhe në shtyllën tonë që të gjitha këto të dhëna gjatë studimit duhet të digitalizohen, të vendosen në formë elektronike për të cilat jo vetëm duhet të jenë të qasshme, vetëm për qytetarët, po për të gjithë ata të cilat janë të interesuar, që të dinë ose të marrin informacion nga vetë komuna, ose investimet të cilat mund të vinë dhe të thithin dhe ato të kenë gjithashtu një pamvarësi të marrë se informacionet të mërmjet këtyre digitalizimit të gjitha të dhënave në kuadër të projekteve të cilat përfshin infrastrukturë dhe urbanizëm. Atë të për të cilën është gjendja aktuale, flasin vetë faktet për të cilat pas çdo projekti ne jemi të gjithë të dëshmitarë sepse shkatrojmë njërës pas tjetërës duke ngritur vlera dhe duke shkatruar të njëjtat. Pra, ne do të insistojmë që këto projekte kapitale, si që është në infrastrukturë, të realizohen me një bashkëdyzim, duke bashkuar disa projekte që të mos përsëritemi në të njëjtat veprime në teren, sepse të njëjtat pasaj shkaktojnë pasojat të dyta ose të treta, jo vetëm qytetarve, po edhe vetë infrastrukturës ekzistuese e cila është për momentin në nivel komune. Në falënderit shumë, zotë Neziri. Nësë replik një minutë, zotë Emini. Unë e da pisë kolegën se është interes qytetarë, në gjithë në fakt jemi qytetarë. Si e mendonë, në kur e ka prioritet infrastrukturë, regullimin e infrastrukturës në komunën e të artë? Një minutë kundër replikë, zotë Neziri. Po, ato e cile u paraqit në platformën tonë, është infrastruktura elementara, ajo e cila është dërlidhja apo sistemi të gjithë rrugve, rrugicave mbrenda fshatit, sistemi që dërlidhë të dy fshatrat, dhe pastaj gjithë nivelli komunës. Por, në të njëtin segment, për ne rëndësishme rruga magistrale, cila kalon dhe lidhë të gjitha komunat tjera, bashkë me komunën tonë, dhe duke bashkërenduar edhe me komunat rurale ose fqinje, si që shurbane, ose me atat të cilat janë ndërkufitare. Pra, këto projekte të cilat janë, do mbështeten bi studimet të themeluara, bi të cilat janë arritur, jo vetëm studimet të pakta, por të cilat janë bërë edhe analizat të tjera për të mbështetur dhe për të patur një sukseshmëri në gjithë realizimin e këtyre projekteve. Një falënderit shumë, zotëri Emini, një minutë kundër replikë. Mirë, rruga magistrale t'ju bëj me dije se nuk është në kuadrat komunës Tetovës, të Arcës, ajo nuk hinë në bugjetin e komunës, për atë është pjesë e Ministrisë Transportit dhe Lidhjeve, mirë po, fjallën e kisha në komunën brenda
komunës të Arcës nuk mund të parashofësh ndërtimin e infrastrukturës kur në plan e veç ka fillu kanalizimi që do t'i shkatron krejt infrastrukturën brenda komunës të Arcës. Dhe derisa është kanalizimi në ndërtim, nuk mund të bisedohat për ndërtimin e infrastrukturës. Sepse nuk mund të ndërtojmë të ndërtojmë infrastrukturën, pastaj të bëjmë kanalizimin edhe të shkatrojmë përsëri. Ka një renditje profesionale që duhet të bëhet. Besoj unë ju përgjigjem. Një minutë kundër replik. Besoj u përgjigjja në këtë se thashë duhet bëjmë bashkëdyzimin, do thotë bashkimin e disa projekteve për realizimin e tyre. Ato për të cilën bëhet duhet flasim të tjerët. Kurse ato të cilët duhet ta bëjnë, është kjo insistimi jon që ne me çdo kusht të kërkojmë të gjitha këto projekte të bashkohen në një, që ne të gjitha këto pasojat në infrastrukturë të mos i bartin qytetarët apo edhe pjesa tjetër e cila është në shfrytëzim të tyre. Një faleminderit zotrin Eziri, zotri, jo, mbaron mo se dy kundër replika keni zotrin Memishi, keni një minutë replik. Po, një kundër replik. Thjesht banorët e Tarcës, domethënë gjithë dinë se si është puna me kanalizimin apo me infrastrukturën. Dishojmë domethënë se mund të arrihet diçka në këtë drejtim, pasi që gjithë këto vite qeverisje partia që është në pushtet qendror dhe në pushtetin lokal nuk ka arritur të lëvisë asnjë përqindje të vogël rreth këtij drejtimi. Dhe si do të arrim që ne këto zgjedhje të cilët vim garojmë dhe bëhen premtime para zgjedhore se ku do të kemi garancioni se këto do më thonë do të realizojnë në të ardhme. Unë besoj që qytetarët janë të informuar dhe kësaj radhe shpresoj dhe lutëm që të mos gabojnë në vendimin e tyre, i cili nuk do të jetë i ngushtëm, nuk do të jetë në presionin e partive politike, nuk do të jetë në presionin e shtabeve të cilët i krijojnë do më thonë partit politike. Neve kemi parë si të arsyeshme do më thonë gjithë të kampanjë, gjithë të fushat të uthëheqim me bashkë qytetarët tanë, duke dalë në teren dhe duke konsultuar me ata se çka duan dhe çka duhet ne t'i ofrojmë atyre dhe jo duke konsultuar në përshtabet e partive politike. Faleminderit shumë zoti Memishi, zoti Neziri, një minutë kundër replik. Duke qenë shumë të vetëdijshëm për gjithçka që po krijohet dhe po realizohet brenda komunës, unë gjatë kësaj periudhe për të cilën jam i nominuar dhe kam pas fatin që të bashkëbisedoj me shumë qytetarë, të cilët ata shprehin një gatishmëri të skajshme për çdo sakrifikim vetëm për të realizuar këto projekte. Dhe prandaj jam i bindur se këto gjëra të cilat janë vonë dhe janë në lëvizje, kanë një gatishmëri dhe kanë një pranim qytetar. Dhe për këtë, ato të cilën kemi vënë edhe në synim në platformën tonë, uroj që të gjitha këto të jenë një bashkëveprim maksimal qytetar dhe institucion. Faleminderit shumë zotrin Eziri, një minutë replikë zotrin Itajpi. Unë mendoj që në aspektin për infrastrukturë, reagimi i qytetarëve nuk është që ata e pranojnë këtë realitet, por ata janë vinë nga konkretisht nga vendbanimi të Arcës dhe ne kemi pasë se si është punu në këtë drejtim me projekte që i përmendin zotrin Eziri. Para dy viteve është ndërtuar ujësielsi në Arcës, por nuk është kompletuar. Që do të thotë me ndërtimin e ujësielsit është shkatruar infrastruktura rrugore dhe tash mbas dy viteve pasi qytetarët në disa pjesë në disa lagje me mjetet vetanake i kanë rregulluar rrugët, tash pas dy viteve këto përsëri me një projekt të ri me kanalizim i kanë shkatruar prap të njëjtat rrugica ose rrugë. Ju faleminderit shumë. Nëse nuk ka replikë apo kundër replikë, vazhdojmë me gjendjen e infrastrukturës se si keni pa dhe çka ofroni ju në këtë drejtim. 2 minuta në vazhdim. Më tash më veshë për sërit, ajo që infrastruktura rrugore është në gjendje të mjerueshme në komunën e Tarcës dhe unë mendoj kjo vjen si mungesë e një plani urbanistik detal për 20 vite në pushtet, deri tash ato dështë krijojnë në planin urbanistik detal që mos të vijë të përsëritet gjithmonë të vje puna që disa projekte në vite të vazhdueshme të shkatrojnë infrastrukturën. Kjo është mungesa kryesore. Komunës të Arcës i mungon një plan urbanistik detal dhe normalisht ata nuk mund të arrijet për një vjet ose dy vjet dhe kështu dhe vazhdojnë problemet edhe në të ardhmen. Ne do kryojmë grupin ekspertve që në ditën e parë me mandatin tonë si kryetar komune të fillojnë me punët me planin urbanistik detal. Kjo është në rend të parë që të dim në të ardhme se si të punojt me projektet infrastrukturore. Një minutë replikë, zotri Emini. Zotri Nazimi, me siguri ju kanë informu sa është gabim profesional,
Planet detale nuk kërkojnë 2 vite, kohat, planet detale mund të marrën 2 muaj, 3 muaj, 4 muaj, 5 muaj, deri në 6 muaj, kohat, bëhet, mirë po realizimi i tyre kërkojnë kohë, jo 2 vjetë, mund kërkojnë edhe 20 vjetë kohë për realizimin e tyre, sepse nuk mund të detyrosh pronarin të i thush, rënoha shpinë, se ta bëjmë si pas kësaj që e kemi para pa. Ajo që duhet me rëndësi ishte pitja infrastrukturës, është mirë të dëgjojmë si ju si e parashifni ndërtimin e infrastrukturës, a keni një rënditje prej gjitha saj që kemi se ka fillu kanalizimi në komunë të Arcës, nesër mund të filloje një projekt tjetër, kur vjen në ratë pjesa e infrastrukturës? Më falënderit shumë, zotri Mini, një minutë kundër replikë, zotri Taiti. Sa i përket planit urbanistik detal, unë nuk e di sa kohë merr ajo të del në letër, por unë e kisha fjalën për realizimin e planit urbanistik detal, dhe ajo normalisht mërkohet të vetë zotri Dauti, kështu që në aspektin e asaj se si të qëfar plani kemi ne për ndërtimin e infrastrukturës, unë mendoj që duhet të shkohet në mënirë të matur. Mos shkohet me projekte që të cilët fillon dhe lijen për gjysë, por të shkohet me projekte i cili fillon duhet të mbaroj dhe aty të ndërtohet edhe infrastruktura rrugore. Ne mendojmë dhe kina lagje ku i shohëm që tash i shohëm se do ketë përsëri, duhet të intervenohet përsëri në të njëjtin vend. Ne mendojmë ato lagjet ku momentalisht ka një kanalizim, është ndërtuar një kanalizim, ajo lagje të kompletohet në detaj dhe aty të ndërtohet infrastruktura ashtu si ka qenë. Po, ju falënderit shumë, nëse nuk ka replikë dhe kundër replikë, zotri Memishi, kalojmë tek ju, për 2 minutat në vazhdim nga tregoni se realisht si është gjendja në infrastrukturë, cilat rruga mund nga citoni disa nga emrat e rruga, apo si i keni atje rrugët e lagjë, si i thoni, do të taksativisht nga tregoni se qka do të ndërtohet, ku do të ndërtohet dhe ku do të dedikohen mjetet për rreth infrastrukturës. Po, mjetët dhe më thënë do të dikojnë në vendet të cilët ka mësë shumë të nevoj, unë besoj që në shumë vendbanime ka nevoj, urbanizmi si model dhe më thënë në shumicën e komunave, kështë menagjimi i këti sektori, ka sjellë kaos në urbanistik, krimi në urbanistik, ndërtimi parent, krimi të ashtu qytetarëve grupë urbane, ka sjellë problemet nga viti në vit që kanë vështisore dhe jetën e qytetarëve. Ne engazhojmë që këtë drejtim, do me thënë, për talon në sektor në duar të profesionistëve të veçan, të atyre që me vite kanë dëshmuar se din të ndërtojnë dhe kanë vizion, që komunat jetë sa më e bukur, sa më e reguluar në aspektin e urbanizmit. Do kryojmë hapsira jashtë pjesëve të populluara për të lejuar ndërtimet komplekseve banesore, apo edhe të qendrave afariste. Duke liju hapsirat mjaftushme për të frimuar lishëm, por edhe duke respektuar në gjithdo ndërtim së paku 1/3 hapsirës, të vetë do me thënë të ketë pjesë të gjelbruara, me zonë rekreacioni për fëmi, për pensionistët, apo edhe për kohën e lirë ata të cilët duhet të kalojnë në pjesë të gjelbruara apo në parqe. Nuk dhe lejojnë më ndërtim e pale dhe gjithë politika urbane do të fokusohet në zgjerimin e zonave urbane dhe jo duke ingulfatur zonat të cilët janë ekzistuese deri në këtë moment. Këto për moment. Faleminderit shumë, zotri Memishi. Një minutë replikë, zotri Memishi. Është mirë, duhet të japim se jemi para opinionit, duhet të dim se çka flasim. Nuk mund të themi, do të kryojmë zona këtu, zona atje, se duhet paraprakisht të jetë i regulum teritori, ku do t'i parashe ato, që e përmeni maherët zotri Nazimi, se duhet një fillimisht duhet të regulohet me plan, duhet të ketë njëre plan general, po plan i detal, pa duhet të parashojnë se ku dhe tjetë ajo zona e banesore, ku dhe tjetë ajo zona ekonomike, apo e gjelbrimi. Ajo që ishte pyetja kryesore është infrastruktura momentale në vendbanimet e nga fshatin në Prishtinë deri në fshatin në Rashë dhe Odër, si e parashifni ju që të regulohet në aspektin profesionali, themi, kur jemi në filim të ndërtimit të kanalizimit. Faleminderit shumë, zotri Emini, një minutë kundër replikë, zotri Memishi. Me profesion jam ekonomist dhe nuk jam, domethënë, në këtë detyrim, për jo rastësisht e përmenda se këtë do të lëmë në duar të profesionistëve dhe jemi në konsultim të vazhdushëm me ata. Në filim e përmenda se nuk do të premtojmë projekte megalomane, por do të bëhet një detektim komplet i rajonit tonë, dhe në qofë se nuk do arrihet bëhet kjo, ne nuk do të apremtojmë edhe në këtë zgjeri.
Për këtë ne jemi në konsultim me secilin, shumë me të drejtë e ke, do me thënë që duhet bëhet regulimi parsor që të mbrihet deri te ajo pikë. Ne jemi të vetëdijshëm se pa më bëhet regulimi parsor i atyre punëve për cilët duhet të arrihet ai projekt, ne nuk mund ta premtojmë dhe nuk mund ta fillojmë, unë vetëm si ide kemi që duhet bëhet dhe ekziston mundësia për të bërë. Ka pasur vetëm mungesë vullneti dhe ne do të jemi të hapur me profesionistë në këtë drejtim, domethënë të menaxhoj. I falënderoj shumë zotëri me Mishik, zotëri Doti, një minutë kur të replik, pastaj kalojmë te zotëri. Për kryetar komune duhet të jap urdhra për zbatimin e tyre dhe duhet të di për komplet strategjinë e zhvillimit e ndërtimit të pavarësisht që nuk ka duhet të ketë gjitha më kur him në kryetar komune duhet mendoj se hin në një fazë të gjitha profesioneve. Me patjetër shkurt, nuk do e marr edhe një minutë. Shumë shkurt. Po, me pa tjetër, si që cek edhe vetë, nga ana e natyrës time, dhe më thonë, nuk është jasë njerë t'i përzijem tjetrit, për këtë drejtim e thash, unë mund do t'jem ndoshtë të nesër kryetari komunës të Arcës, por nuk do t'jem menaxhuesi dhe i punëve, apo projekteve të cilët do t'bon. Sigurisht se do t'i mbikëqyri, do t'kemi ekip special për të drejtim, por neve nuk mund të përzihemi në asnjë moment në drejtim të cilën nuk kemi një uri. Ju falenderoj shumë zotrim me Mishin, një minutë replikë zotrim Ziri. Unë para zotni Dautit kam shumë respekt për faktin se ai ka qenë në një periudhë shumë të rëndësishme në qytetin e Tovës, shef i urbanizmit dhe për këto gjëra ne duhet të flasim me një ëndër sepse ai di shumë mirë dhe i njeh shumë them. Por desha vetëm të shtoj një komponent për të bërë një plan të detajuar, një plan urbanistik. Janë edhe shumë komponente tjetër të cilat ndërkin ato për të cilën parimisht, zoti Daudi, e përmendi se kishte bërë disa letra për cilëse, se që në këtë plan marrin pjesë dhe disa institucione që nuk janë në komunë. Dhe ata e shtyn këtë. Dhe të gjitha këto komponentët, po ti bashkërendosh, po ti vësh në levizje, atëherë mund të themi se bëjmë një revolucion në planin urbanistik, sepse ne kemi problem të jashtë zakonshëm me shtyllat e rrymës, kemi problem të jashtë zakonshëm me shtyllat e telefonit, kemi tash i rjetin e optik i cili bëhet në lëshimi sipër. Këto janë kompani që janë jashtë komunës, për të cilat ne nuk arim dhe duhet bashkërenduar dhe duhet vendosë një bashkëpunim themelor dhe i patjetërsueshëm që pastaj të vijnë këto të gjitha në një vend ashtu si që kërkojnë edhe vetë qytetarë. I falenderoj shumë zotëri Neziri. Zotëri Emini, po kalojmë në 2 minuta tek ju të na folni për infrastrukturën realisht se çka ofron Partia Demokratike Shqiptare në këtë drejtim. Komuna e Artës ka një infrastrukturë të shkatruar rrugore. Dasaritjet, gropat dhe shkatrimet aktuale në rrugët e komunës e të Artës rizikojnë lëvizjen e lirë të mallrave dhe njerëzve. Ne për prej fillimit të mandatit do të bëjmë një studim fizibiliteti për të gjitha rrugët e vendbanimit të komunës të Artës, si ato në zonat të banuar, ashtu dhe në rrugët fushore. Nga rezultati dhe rekomandimet që do të dalin nga ki studim, do të bëjmë edhe planet afat shkurt, afat mesëm dhe afat gjatë për modernizimin e infrastrukturës rrugore. Kjo do të bëhet në koordinim të plot me planin e ujësjellësit dhe kanalizimit të komunës të Artës. Kjo ka shumë rëndësi, sepse jemi në fazën kur ndërtohet kanalizimi në të gjitha vendbanimet e komunës të Artës, ndërsa kanalizimi që ka filluar në të Artës është vetëm për propagandë dhe nuk është kanalizim, sepse atë quaj unë kanalizim të shekullit 19, hapet kanali, hynë gipi, mbulohet. Jo, ky kanalizim nuk është si pas parametrave dhe standarteve që parashien në Evropë. Unë gjatë trajnimeve që kumë pas disa vjetësare për të cilën e kam edhe certifikatën, është në kur hapet kanalizimi, hynë të gjitha rjetët kablovike, hynë edhe në përgypa, hynë edhe gypi që vetëm ka fillu i gasifikimit, kështu që kur dhe të regulohet infrastruktura, nuk do të kjetë ma kur një nevoj për edhe njëherë prerje të rrugës, për do të jenë nga vendet të caktuara, nga shakti në shak, ku do të instalohen të gjitha kablët. Pra ndaj, ju thash më herët se u jam drejtu me shkres të rekomanduar gjitha institucioneve të parashohin mjete për që bashkërisht në gjatë mandatit ton të vendosin edhe kablët, gjithë shka kam në ajrë, të vendosin në tokë dhe kështu njëre për gjithmonë komuna e të Artës dhe vetë qytet që të Artësa që parashohunit të vendosin e themeleve të qytetit të Artës. Po është projekt sigurisht shumë i kushtuar, zotëri Minja.
Nuk është fillimisht i kushtuar, se themelet nuk kushtojnë. Kushton pastaj me kohën që mund të zgjatë më vendosja e themeleve të qytetit të Arcës, nuk është bëhet planifikimi edhe pastaj me kohë do të rregullohet. Mirë po, me rëndësi pa u vendos një themel që s'është vendos kurrë, ne nuk mund të presim që të Arca të bëhet qytet. Okej. Okay. Faleminderit shumë zotëri Emini, kalojmë zotëri Neziri në çështjen e arsimit, çka ofroni ju për përmirësimin e standardeve në infrastrukturën arsimore. Realisht kemi shkollat fillore, qerdhet e kështu me radhë. Çka është parapa në projektin tuaj që t'ju ofroni banorëve të Tacës? Po, në mënyrë të patjetërsueshme, ndër shtyllat kryesore të zhvillimit të vetë komunës, paraqet edhe vetë fusha arsimimit. Në kuadër të komunës së Tacës ekzistojnë 5 shkolla qendrore dhe 3 paralele, ato të cilat janë vendosura në fshatin Slatinë shkollë qendrore, në fshatin Tacës shkollë qendrore, në fshatin Përshedh, në Dobrosh dhe në Nerasht. Në tre fshatra tjerë janë shkollat paralele, ato të cilat përfaqëson Odrin, Nepërshtenin dhe fshatin Leshkë. Duke e pasur parasysh gjendjen aktuale të shkollave, ne do të insistojmë në përmirësimin e infrastrukturës aktuale dhe rritjen e kritereve për të pasur një ambient të sa më të sigurt fillimisht për nxënësit, por jo edhe për gjithashtu edhe për kuadrin arsimor. Brenda hapësirave të shkollave të cilat janë në dispozicion të tanishëm, do të kërkohet që të rritet dhe të sigurohen mjetet të mjaftueshme për të krijuar hapësira të reja laboratorike për të gjitha lëndët shkencore, ose faktikisht për të implementuar dhe për t'i parapri një projekti të madh i cili realizohet nëpërmjet Ministrisë së Kulturës për digitalizimin e projekteve brenda procesit arsimor edukativ në shkolla. Për momentin një projekt të tillë është në implementim e sipër vetëm për klasat e 4-të të shkollës fillore. Edhe pse decentralizimi mundëson që në kuadër të vetë komunës të menaxhojnë edhe shkollat të mesme, unë kam qenë gjenerata e fundit e cila kam djekur shkollë në mesme 2-vjeçare në fshatin tim të lindjes në Tacë, kurse pas asaj periude ajo u ndërpre për të gjitha shkaqet të cilat gjatë asaj periude të tranzicioneve të sistemit kishin dhe arritën që të ndërpresin këtë shërbim që ishte brenda hapësirave dhe brenda këtyre fshatrave dhe trojeve tona. Realisht, gjatë gjithë këtyre procesit në sferën e arsimit janë edhe objektet përcjellës, si ato sportive, sallat e ndryshme, çerdhe, të gjitha ato për të cilat zotohemi që do të arrijmë qëllimin. Ju falenderojmë zotrin Neziri, zotë Kthepi, 2 minuta në vazhdim për ju, si e sheni gjendjen e arsimit në komunën e Tacës, çka realisht duhet të intervenohet atje për të përmirësuar kushtet? Unë tash kam lëvizur në disa vendbanime dhe jam habitur dhe nuk mundi me marr me mend në çfarë gjendje janë shkollat fillore në komunën e Tacës. Është njerim, nuk në shekullin 21 të kesh shkollë fillore ku nuk ka tualetet të rregulluara për fëmijët. Ishte një rasti konkret në vendbanimin e Prishtinë, ku fëmijët nuk mundin të dalin edhe për nevojat elementare, duhet të shkojnë në shtëpi. Njerim, nuk di çka të them. Nuk di ka të fillojmë. Me siguri ne kemi parapa dhe jemi të koncentruar për renovimin e të gjitha shkollave, pa përjashtim në krejt vendbanimet në komunën e Tacës. Kjo është pika e parë që duhet bëhet dhe mandej të kalojmë në ato projekte më të mëdha për digitalizim e projekte tjera. Normalisht në disa vendbanime ka investime në sport, por janë të pjesërishme. Ne do mundohemi që në secilën shkollë në komunën e Tacës të ndërtojmë një çerdhe në kuadër të shkollës. Jo ashtu si që është proklamuar deri tash një çerdhe ku është paraqit në një 3D dhe është në fakt duke si një resort që në fakt nuk e kanë as shtetet e zhvilluara. Ne do kthem në që fse kjo projekt është në vazhdone dhe është marrë leja për të ndërtimi e këti projektit, sigurisht që do të marrëm parasysh, por nevoja është e nevojshme për të qerdhe mbrenda shkollave, sepse ne kemi vendbanimit të cilat janë lartë nga jo qender ku është para pa, dhe ata nuk mundin të qojnë fëmijët gjdo dit në atë qerdhe dhe të qojnë dhe të marrën, shumë që maj nevojshme është të ndërtojmë qerdhe mbrenda shkollave. Kjo është pika e dit, dhe normalisht duhet të ndërtojmë edhe kande për fëmi në oborin shkollës dhe biblioteka, që është një mungese madhe, shumë që është një mungese madhe, edhe kjo. Dhe normalisht fusha për sport dhe kande për kulturë.
Ju faleminderit shumë, zotëri Tajbi, zotëri Memishi, 2 minuta në vazhdim për ju. Ne si Lëvizje Besa, si kandidaturë Lëvizjes Besa në Komunë të Arcës, pikë së pari do të angazhohemi, do të thonë, për arsim cilësor dhe njëkohësisht të panvarur, të depolitizuar nga gjitha partitë politike, qoftë ajo edhe nga ana jonë në cilë do, ndoshta ka dikush pretendime se do tjetë drejtor apo ku ta di unë çfarë. Në gjitha zgjedhjet e kaluara, në 3 mandatet e kaluara, kur vinë koha e zgjedhjeve, dim që shtabet e BDI-s, dhe më thonë, janë të mbushur edhe me arsimtarë apo edhe me punonjës të cilët punojnë në arsim, e cila me ligj realisht me gjithë se kam, nuk e di sa, kam, sa është e sakt, është ndaluar që ata të marrin pjesë, mirë po janë të detyruar. Në zgjedhjet e 2017-s, para këtyre zgjedhjeve, do të thonë, kam pasur edhe hakmarje politike ndaj personave të caktuar, duke filluar arsimtar apo drejtor apo çfarë do të qofshin punon në arsim. Me ardhjen tonë në qeverisin lokale në komunën e Tarcës, unë betohem dhe zotohem me qenjen time dhe gjithashtu dhe me përkrahjen e partisë të cilën më kandidon për kryetar komunën e Tarcë, që kështu hakmarje personale nuk do të ketë ndaj askujt dhe askush nuk do të të dirohet që të jetë pjesë e partisë politike të cilën ne jemi kandidat. Çdo kush i cili është profesionalist në lëmin e ti, ai do të ashtrojë dëtirën e ti në bazë të meritave. Do të mundohemi në maksimum të kujdesimi për arsimin cilësor, gjithashtu edhe për infrastrukturën brenda shkollave të cilët janë të parenovuara. Disa shkolla janë të renovuara me të vërtet shumë mirë në fshatin edhe ku banoj unë, është ka kushte shumë të mira, por shumica atyre kushteve janë bërë me vet iniciativ të bashkëqytetarëve të cilët jetojmë aty, duke mos i haruar edhe ndihmën e parezef të cilët japin mërgimtarët të cilët vinë nga i vend. Kjo do të jetë një urë lidhse e kandidaturës time në qoftë se bëhem kryetar komune me gjitha shkollat të cilët do të menaxhojmë sepse janë në menaxhim të komunës, që të jemi sa më transparent, sa më të drejtë dhe sa më cilësor në projektet të cilët duhet të realizojnë arsimtarët ose drejtorët. Ju faleminderit shumë zotëri Memishi, zotëri Mini, 2 minuta në vazhdim për ju, si e sheni gjendjen në arsim? Në komunën e Arcës zhvillohet arsimi parashkollor dhe i fillor. Arsimi fillor në Republikën e Maqedonisë së Veriut tani për tani është i nivelit të parë të arsimit të detyrueshëm, i cili përfshin nxënësit e moshës 6 deri në 15 vjeç. Komuna e Arcës përveç përfaqësuesve të në pushtetin qendror do të kërkon, do të thon përmes për përfaqësuese të në pushtetin qendror do të kërkojmë ndryshim dhe plotësim të ligjit para arsim fillor, do të kërkojmë aplikim të sistemit dënies të arsimit parashkollor dhe fillor. Vetëm në një arsim të shëndosh do të kemi dhe shoqëri të shëndosh. Nuk mundet të kemi shoqëri të edukuar dhe të arsimuar nëse fëmijët lihen në mëshirë të fatit deri në moshën 6 vjeçare. Kjo aq më parë kur dihet dihen kushtet objektive dhe subjektive që janë për edukimin e fëmijëve tonë. Dhe kjo paralel duhet të shkon me edukimin e stafit arsimor, por edhe rindërtimin e shkollave, siç tha kolega, ende i kemi një sanitare jashtë shkollës dhe ne duhet mendojmë për fazat të avancimit të arsimit. Mirë po, nuk mund të lejmë të ndërtojmë njerë dhe të mendojmë për faza qira, sepse paralel duhet të edukojmë stafin arsimor, duhet të i përgatitim edhe në zonësit për një fazë të tjetër të arsimit. Faleminderit shumë, zotëri Emini, kalojmë në pyetjen e radhës. Zotëri Neziri, prapë për juve do të fillojmë rëndësia në përkushtimin ambientit jetësor dhe të sportit. Çka ofron në këtë drejtim programi juaj në 2 minutat në vazhdim? Po realisht në agendën tonë të gjelbër të gjithë themeli mbështeten mbi ekologjinë, pra mbi ambientin i cili duhet krijohet në çdo hapësirë të mundshme të cilën jo vetëm që e posedon komuna, por edhe hapësirat të cilat janë në të disponueshme ose në një partneritet të dyfisht me qytetarët. Realisht, në platformën tonë parashikohen të gjitha hapsirat e mundshme të cilat i posedon komuna, duke filluar nga parqet, pyjet, kullotat, fushat të cilat janë në dispozicion publik, pra ata të cilat i menaxhon komuna, për të vënë në shërbim të qytetarëve, duke i akomoduar, duke i rregulluar dhe duke i ngritur në nivel të qasshëm për të pasur një ambient të pastër. Aty për të cilën ne konsistojmë, janë disa rregullime
të vetë shtratë, shtretërve të lumejve, të cilët ne në komunë kemi tre lumej të mëdhej dhe disa përroj për të cilët rreth atyre lumejve. Duke ditur që gjatë vërshimeve ose ndryshimeve të motit, ne kemi hasur në probleme të vazhdueshme tek ata të intervenohet, që mos të prishet ambienti, duke krijuar diga dhe duke krijuar një shtratë të qëndrushëm, ku rreth atyre të krijon ambiente të gjelbërta, duke krijuar kënde edhe për fëmijë, për kategoritë të ndryshme të grup moshave të pleqve, apo të rinjve dhe fëmijve, për të pasur qasje në një hapësirë të gjelbër, të shëndosh, të pastur, duke krijuar pastaj instrumente për menaxhimin e ajrit, për menaxhimin e ujit, për menaxhimin e mbeturinave, të gjitha këto në një sistem qendror për të cilat do të ketë kontroll të përgjithshëm. Atë tek fushat apo këndet e rekreacionit sportive, ato që janë ekzistuese do të shtohen dhe mbi ato do të ngriten hapësira të reja. Ato që janë ekzistuese janë për të përmendur salla e sportit në fshatin Dobrosh dhe në Slatin që në ndërtim e sipër dhe shumë hapësira sportive për të mundësuar të rive që ata të shfrytëzojnë kohën e lirë brenda këtyre hapësirave të mundshme. Faleminderit shumë zotrin Meziri, zotrin Tahipi, 2 minuta për ambientin jetësor dhe sportin, çka është varapa në programin tuaj? Sa i përket ambientit jetësor, në këtë rast është lehtë të folish dhe të paraqesësh një plan në një ofertë të gjelbërt. Në fakt, komuna jonë është komunë rurale dhe nuk i ka realisht këto probleme nga natyra në atë aspekt, por është problemi i komunës. Për shembull, ne kemi dëmtu ambientin jetësor duke leju si komunë për këto 20 vite që të kryohen deponita egra në brenda komunës. Ati ku ka mundësi të ndërtohet një hapsire gjelbërt, është të ndërtuar një deponie egrët. Ne do mundohemi që të parit i largojmë këto deponita e egrta dhe normalisht kemi edhe si që përmendi zotrin e ziri, kemi tre lumej të cilët janë keq edhe nga ona qytetarve, por me lejen e komunës është janë hedhur mbeturinat ati. Ne kemi para pa që këto lumej të pastrohen dhe të rregullojnë shtretit e lumejve. A janë pastruar gjatë kësaj kohe? Nuk janë pastruar, është njerim, më thënë, gjithmonë, ka të shohësht në djatë në majtë, është njerim. Unë nuk e di sa ka punuar komuna gjatë këti venizit ditë. Me ditë ata, ne kemi parapakot dhe të mrenda mandatit tonë kjo do kryet. Saj përket sportit, ne kemi pa një, si shë përmenda dhe në fillim, një qendër rinore, ku do ketë fusha sportive, por sportin duhet edhe në disa vendbanime ku ka munges sala për sport, në disa vendbanime tjera i kanë, janë ekzistues, në ato vendbanime ku ka munges në do ndërtojmë sala për sport. Një falënderit shumë, zotri Memishi, 2 minuta në vazhdim për ju, rreth sportit dhe ambientit jetësor. Po, sportit dhe ambientit jetësor, dhe më thënë si kushte elementare për jetë, për gjithë ne, është ilon në bazdore që nga koha e mëheshme. Tek ne tash sa kam informacione, dhe më thënë ka pasur dhe gati se qdo fshat atë klubin futbolistik të ti në ligën e tretë që garojnë. Por momentin e komunën e Tarcës ishte vetëm një fshat i cili është aktiv, fshatin e Rasht i cili garon në ligën e tretë, kurse gjithë fshatrat tjerë të cilët kanë qenë aktiv më herët, tash janë, dhe më thënë, nuk funksionojnë fare. Ne në këtë drejtim, dhe më thënë, do të mundohemi maksimalisht që të sigurojmë dhe të kryojmë një ambient të cilin jemi duke biseduar edhe me përfaqësuesit të cilët kanë qenë pjesë aktive e sportit në komunën tonë, që ta ngjallim këtë entuziazëm në komunën tonë, edhe të rritë tonë të mos kenë qasje në punë tjera, si që është, dëmë thonë, tani në komunën tonë është afruar edhe një kazino, dëmë thonë, duhet t'i largojmë me çdo iniciativ tjetër, sepse me forcë nuk mund të ndalësh askënd, por duke u afruar diçka ndryshe nga jo të cilën vë ka afruar pushteti qendror edhe lokal atjetër ne, dëmë thonë, kjo është për keqardhje që rinia jonë kohën e lirë, thjesht nuk ka se ku ta kaloj. Në këtë drejtim, ne do të mundohemi maksimum që t'japim rëndësi sportit, gjithashtu edhe ambientit jetësor në cilin jetojmë. Kohëve të fundit është paraqitur në entuziazm i madh i gjithë qytetarëve të komunës të Tarcës, edhe vetë lëvizje edhe në pjesën malore ku jemi lartë, Kakbjeshkët, ka një interesim të madh qytetarëve të cilët dalin dhe shëtitin në ambient të pastër të cilin e kemi. Kjo realisht tregon se po ngulfatemi poshtë nga mbeturinat apo nga deponitë e egra, dhe duhet të largohemi e pa tjetër që të marim edhe majtë ajrë të pastë. Besoni, kjo nuk është për politikë, më duket se e ceka dhe më herët,
Ka gati 5 javë kompania e cila ka kontratë me komunën, ende nuk vinë t'i marë t'i ngrumbullojnë betorinat në komunën tonë. Kjo është skandalose për ne. Faleminderit shumë, zotëri Memishi. Zotëri Emini, ju për 2 minuta për ju në vazhdim. Komunda e të artës vitet e fundit mund të quhet edhe si komuna e deponisë, komuna e mbeturinave dhe komuna e papastërtisë. Qytetarët e dinë se nëse cilin vendbanim janë krijuar deponi të egra, deponi ilegale që vështirësojnë jetën e banorëve në këtë komunë. Ne premtojmë se do e pastrojmë sepse këtë mundemi ta bëjmë, prandaj do e kemi prioritet në menaxhimin ton të komunës në 4 vitet e ardhshme. Si primare e qeverisjes tonë do të jetë krijimi i ndërmarrjes publike të ndarë në 5 sektorë. Sektori për ujësjellës dhe kanalizim, sektori për infrastrukturë, sektori për menaxhim me mbeturinat, sektori për ekologji dhe gjelbrim, sektori për mbrojtje dhe shpëtim, ku në kuadër të saj do të jetë njësia e zjarfikësve dhe njësia e ndihmës së shpejtë. Nuk mund ta kalojmë nga kjo pikë pa e përmend problemin aq të rëndë të qenve ndacak. Nuk themi se të tjerët, si të tjerët, se do e zgjedhim këtë problem vetëm për komunën tonë, sepse nuk është problem lokal, por është problem shtetëror. Prandaj do të kërkojmë që ky problem të zgjidhet nga qeveria dhe kuvendi i Maqedonisë. Ne e kemi sot zgjidhjen për qenët e ndacak në komunën e të Artës, por nuk kemi zgjidhje për gjithë qenët e ndacak të Maqedonisë së Veriut, sepse askush nuk na garanton se nuk i sjellin në komunën tonë të gjithë qenët e vendit. Ndërsa sa i përket sportit, komuna e Artës ka një potencial të madh për zhvillimin e sportit, sidomos futbollit. Ju qytetarët pajtohen se në sport nuk është bërë asgjë, asnjë investim nga ana e komunës. Prandaj jemi këtu që të themi se sporti bashkë me njerëz ofron njerëz, krijon gjenerata të shëndosha në aspektin fizik, dhe kështu ne mund të krijojmë bazë të shëndosh që të kemi edhe një rini të edukuar larg dukurive negative të cilët i kemi prezent sot në mungesë të investimeve të mirëfillta të sportive. Një falënderim shumë zotëri Emini, dhe tani po vim në ato dy pyetjet e fundit, ndoshta më shumë do të jetë sa për ta relaksuar ndoshta ambientin, edhe pse gjatë gjithë kësaj kohe ka qenë një debat i mirë. Zotëri Nezir, pra po fillojmë për ju. Po marrim në mënyrë hipotetike, ashtu ta themi, nëse nuk kaloni ju në rrethin e dytë, cilin nga kundër kandidatët do ta kishit për krah? Kjo është pyetje e vështirë për mua, sepse këtë nuk e vendos unë, këtë e vendos elektorati. Megjithatë ju jeni kandidat dhe po them në mënyrë hipotetike, po marrim nëse nuk kaloni. Me të gjithë kam relacione shumë miqësore, shumë të afërta, shumë familjare, dhe për këtë gjithmonë do të qëndroj votën e popullit. Faleminderit shumë, zotit Taipi. Njëta pyetje edhe për ju. Unë do ta përkrani atë i cili ka projekt të ngjashëm me ju, apo unë kam ikë sa i gare për fitore. Kjo është ajo. Nëse hipotetikisht nuk kaloni, unë do fitoj. Ok, ju falenderit shumë, zotrim e mishi. Nuk keni hynë loj asë një për të humbë? Jo, pa tjetër, ne jemi gjithë ngarë për të fituar, mirë për gjithmonë unë jam referuar dhe jam kam marat mendimin e njëzve, dhe më thonë dhe votuzve, dhe gjithmonë do të respektoj atët të cilën do të vendosë shumica, sa i përket për përkrajës, ne jemi pretendent kryesor për të menazhuar me komunën e të Artës, pasi që vim nga jo komunë dhe problematikat të kemi sjaruar mos përsëritemi. Ato do të vendos populli se kush do të kaloj në raund të ditë. Më falënderit shumë, zotëri Dauti, zotëri Emini, edhe për ju pyetja e njëjtë. Në prej fillimit të thash se nuk dua marr të drejtën qytetarëve të vendosin as avokat, as... Nuk do t'i bëni thirrje votuesve tuaj që në rrethin e dytë ta përkranë? Në rrethin e ditë, kur do t'jem unë vetë, kësi dhe do t'ju bëj thirrje të më përkrajnë mu. Pa tjetër, nësa jeni. Pa. Oke, atër po vim edhe dhe fundja, të pyetja e fundit, ose më mirë të themi të ajo porosia e cila duhet të drejtoni ju, drejt banorve të komunës e të Artës, sepse duhet ju votojnë juve. Zotri Neziri, pra po fillojnë për ju, një minut e keni t'ju drejtoni kamerave dhe t'ju drejtojnë banorve të komunës e të Artës, se realisht pse duhet juve t'ju votojnë. Faleminderit, besimin, verdiktin, vendosjen e popullit e keni në dorën tuaj. Ajo është e shenjtë për të cilën ne jemi dhe zotohemi se gjithçka që kemi premtuar dhe atë për të cilën kemi bërë mbi platformën tonë,
atë të gjelbërtën, beso në të dhe veto për të. Ashtu si që kemi zotuar edhe për projektet tona, do të jenë të bashkë vendosura, bashkë me ju qytetarë të nderuar, për të cilën mendojmë dhe sigurojmë një ambient të pastër dhe një ambient të qetë. Prandaj, ju lutemi që në të denjë dhe me një sinceritet të lartë, me një konsiderat për çdo personalitet, duke konsideruar çdo gjë dhe mbi të gjitha shenjtërinë e votës. Ju faleminderit për besimin që na jepni. Ju faleminderit shumë zotëri Neziri, zotëri Taipi. Kohë është për ju t'ju drejtojni kamerave dhe përmes kësaj ta përçoni do thot porosinë tuaj deri tek banorët e të Arcës sepse realisht duhet t'ju votojnë juve. Qytetarë të nderuar të Arcës, në qoftë se doni ta bëni ndryshimin, sot tash është koha për ta bërë ndryshimin. Unë e kom ardhur këtu me vullnet dhe guxim për të ndryshuar gjërat për të mirë. Ne së bashku mund ta bëjmë ndryshimin. Prandaj kërkoj që të më mbështetni dhe ne së bashku të ndryshojmë një herë e përgjithmonë gjendjen aktuale të cilën e kemi në komunën e të Arcës. Faleminderit. Faleminderit shumë zotit Taipi, zotit Memishi, një minutë edhe për ju. Faleminderit. Gjithmonë jemi nisur nga parimi edhe kur jemi futur garës, nuk jemi futur me asnjë emocion të veçantë, por jemi futur me përkushtim të veçantë dhe jemi përkushtuar që komunën e të Arcës ta menaxhojmë dhe të gjejmë zgjidhje dhe në këtë drejtim jemi fokusuar të menaxhojmë. Unë asgjë nuk do të shtoj përveç se do t'ju falenderoj gjithve dhe do të them se ju do të vendosni se kush do të qeverisë me komunën e të Arcës. Ju jeni ata cilët jepni forcë për punë të drejtë. Ju jeni ata të cilët do të vendosni se si do të duket komuna e të Arcës për këto vite. Duke votuar për kandidaturën tonë, besoj që votoni edhe për vetën tuaj, votoni edhe për menaxhimin e mirë të Arcës në komunën tonë. Ju falënderit. Ju falënderit shumë, zotëri Memishi, zotëri Emini, edhe një minutë edhe për ju. Qytetarë të nderuar, vota është e juaja. Votoni për të ndryshuar jetën tuaj, jetën e brezave tuaj. Ne nuk u japim jetë, atë u ajep Zoti, pra ne do kujdesimi për jetën tuaj. Ne do e sigurojmë ujin për pije, do i pastrojmë beturinat, do e mirëmbajmë gjelbrimin, do e mbrojmë malin sharë burimin e oksigenit. Prandaj vlerësoni mirë para se të votoni, sepse nga vota e gabuar janë prodhuar qeverisje të gabuara. As ujin për pije nuk u asiguruan, beturinat nuk u apastruan, gjelbrimin nuk u asiguruan, gjelbrimet u ashkatruan, kulturën dhe sportin e haruan, mërgjimtarët i njëruan, pra jetën nuk u a garantuan. Nga fitoria jonë, fitoni ju, fitojnë brezat tuaj, fitojnë të gjithë, fitojnë edhe ata që nuk janë me ne. Ne nuk jemi engjuj, ne jemi ndryshimi, ne jemi ëndra juaj. Ju e dini se me të Zotët ka shpresë, prandaj votoni numri 11 nëse shpresoni për një jetë më të mirë. Ju falënderit shumë, zotëri Emini, zotëri Neziri, zotëri Taipi, zotëri Memishi, zotëri Emini, në emër tim personal edhe të stafit të radio-televizionit të Maqedonisë, programi dytë në Gjuhën Shqipe, ju dëshirojmë shumë fatën në zgjedhjet lokale në më 17 tetor, duke uruar që të dalim së pari faqe barë të gjithë nga ky cikël zgjedhor dhe të jenë zgjedhjet e lira, fair dhe demokratike. Juve shikues të nderuar dhe posaçërisht juve të dashur miq të banorët të komunës së Arcës, shpresojmë që gjatë këtyre 90 minutave kemi arritur që sadopak t'i pastrojmë dilemat nëse i keni pas në kokat tuaja se çfarë kandidat po ju ofrojnë dhe kush po kërkon votën. Shpresoj që do ta bëni zgjidhjen më të duar më 17 tetor. Deri në emisionet e radhës ju faleminderit për vëmendjen dhe mirëmbëçit.